Një po thot personin që o të ndajnë mas teje. A, ky mas meje, po mera unë jam. Oh! Okej, po thot me hap që këtë. Oh! Ah, hell no. Ma di ka lokacionin, oj shqipe. Nuk keni me besu, ma gjeti lokacionin kjo loja. Shqipët e mija, jena këtu me një loj horror që quhet Start Survey, do me thonë ka me na ba pytje dhe najkush. Po thot apo do me nis me pytjet. Po, shqipe. Po du. O shumë horror, shqipe. A jetu e pas një ditë mirë? Veç pak. E kum pas, shqipe, një ditë mirë sot. Po, jam kanë bazen. E kam pas një ditë mirë. A kej po thot shumë ngarkejme mbi vetën. S'kisha thonë, jo qa shumë. Jo qa shumë, shqipe. Këshyr anash për një moment. Veç pak. O, mu duk si me pa duk në i kanë gjame. A, këtu në loj, po thota. A. Okej. Këtu në loj koka që një dritare qëtu. Bash si të unë e shqipe koka. Veç unë e pash një njeri ashtë. A je po thot, a po do këtë njofshëm ki vendi rreth tej. Po, mërë si të unë e gati. Ua, së më ka të u me nale, ua. Have you ever had a panic attack? A ke pas po thot panic attack? Ja, deri sot jo. Inshallah s'kam. A u keni po thot najherë që najkush është në dhomën tande? Ue, shqipe. Një më është të mu duk si me kanë najkush. Po, mërë, jam një plot herë. E ke gjejt po thot najherë vetin tanë tu e pyt vetën pse ekzistoj une. Jo. A beson se ka zot, po. A je i friksun prej errësirës, po thot. Jo, mërë, s'jam i friksun, ma friksona une, mërë. Voj shqipa, friksona une, jo. A je tu përgjigj, a je tu i përgjigj pyetjet, po thot vet, do me thonë, pa me të kallzu askush. Po, vet jam tu i përgjigj. Edhe s'friksohem unë hiq pi errësirës. Are you certain, a je i sigurt? Po, mërë, i sigurt jam 100%. A ke pa najherë naj andër që u ka duk shumë real, si me kanë, du me thonë, një me u ka duk andra, po mërë. Plot shqipe kum pa që si andra, shkruni ju në koment a keni pa ju që si andra. Do you have any phobia? Sa ki naj fobi, po thot, po mërë, prej naltësis, kom fobi edhe prej oqeanit. A je tu ni rahat, po thot, mrejna në sobën, në dhomën tande. Veç pak tash, a jom rahat, po rahat koksha. Nëse dritat u kishin nal, po thot, a u kishe friksu. Jo, mërë, unë të kallzova s'friksona. Oh! Oh, pa mi. A, u hap dera, oj shqipe. U hap dera, valla. Oh, ka hit naj kush, familj. A u ke friksu najherë se po dekish? Jo. Ha? A, e pas ka qel derën naj kush. E ke pastru, po thot, tavolinën tande s'fund mi herë. Po, mërë, sot bile pastrova. Në mëngjes. Open the... Okej, po thot me hap që këtë... Oh! Ah, hell no. Ma di ka lokacionin, oj shqipe. Oj shqipe, ma di ka lokacionin. A është e vërtet? Po, mërë mu të qyshe dejte. A ke internet? Po qysh jam të lujt këtë lojë, o bro, hajt? Po, mërë qysh s'kam internet? A ke po thot enemies? E, se dhe ja kam mirë po. A ke enemies? Unë s'kam. Naj kush am ka, se dhe A je të lujnë kompjuter, jo. A menon shpesh rreth vdekjes. Ka njëherë valla po. A më rallë. Nëse kishe hum naj ka, edhe a, a kishe ardhë naj kush me, me këshirë për ty. Plot. A je vetëm. Valla qëtu në dhomë, vetëm jam. Po, valla vetëm jam. Si je vetëm, a e ke pa dhomën tane? Valla, vetë sa e shof jam, a, loj po menona. Që unë qëtu ko kam këtu në loj, këtu jashtë, s'po doket naj kush. Kjo, okej, na jeti në dorë. Oh, s'm ka tu. Po mër, s'ka, vetë jam në dhomë. A je po thot të besu se jena të jetu me një simule, simulacion? Jo. Se dhe ishi për që ja futa jo. A ki, a ki pranu me të këshirë naj kush, e, a kishe pranu me të këshirë naj kush tu, tu i përgjigj qëto pyetje çka je të, çka jam të t'i dhanë une? Po, mërë, pse jo? Qa ju shqipe jeni tu, ju, të, jeni tu më këshirë. A një është najherë po thot, e, e, po do me ba diçka, po thot, a një është najherë që ashtu kur po do me ba diçka, edhe pse ajo është e padur. Po najherë. Nëse kishe piskit, a të kish ngu naj kush. Po valla baba jem kish ardhë që plaka. Po. A po frigosh, a frigosh po thot prej plumave të altis. Jo mër, qëtu i kam bile një altim me, me fishek. A, a një po thot personin që o, o të ndajnë mas teje. Kush mër? A, loj, po menon. A, ky mas meje, po mërë unë jam. Unë jam ky. Ho! A, familjen sa më ka të ullë. A je vetë, valla jo. Jo se e pa shtu mas tavolinës kena i kush. Relakso, po thot. Merr pak kohë me, me u relaksu. Are you relaxed? Po, se ja futa no. Jo, si jam i relaksu. A jam po thot ndjenja të tua reale a të programame prej lajka ma, prej makinës. Jo, mërë për makinën. A ke kajt sot? A kum kajt sot? Valla, jo. S'kum kajt sot. A ke po thot, po thot personin e, që është të nejt që aty jashtë të dritarja? S'ka person, o amigo. Jo, s'ka person. A ka kuptim njëjtë, po. Oh. A u këni najherë po thot që dikush të ka këshyrë në dhomë në shtëpin tane. Valla po najherë. Do you know who, who are you at? A, a e di po thot kush je? Po mërë e di. Unë jam Shqipzëja, youtuberi. A di po thot shka ka me ndoll tash, jo mërë shka ka me ndoll. A keni po thot najsen të çuditshme edhe që suni ke shpjegu zanat të shpia jote natën. Nëse të çuditshme, jo s'kam një deri tash, inshallah s'nej mas njerë. Sleep paralysis, a shqipe më ka ndodhë një herë natën të flejt. Erdh një plak. A mos ka kanë plak, ai ka kanë si far, asi ma mirë s'po hejna në si time shqipe. Mirë po, më ka ndodhë. Nëse u kishe kallzu me drejt, pse ekziston ti, for better answer, no. S'ka better answer. Shqip zë. Shka ki mër me mu? Fol? Shka kanë me menu njerëzt nëse të kishin pa shka ki ba ti? Valla kishin thanë bravo veç vazhdo. Kur të pyti unë, a je ti me të vërtet që je tu përgjigj apo jo? Po mërë unë jam, që edhe shqipet i kom, kallzoni shqipe se unë jam tu përgjigj. Je po thot tu i marrë pytjet afër. Ato nuk kuptohen gjithmonë. At least for most people, po thot. Po ndoshta je, po thot, ndryshe ti. Ose je tu majt diçka mrejna. Sistemi është hala tu decide çka je ti. Unë valla jam njeri unë jam. If, nëse të kisha prov, nëse të kisha provu, jo. Shka janë tu i ba be këto pytje o i shqipe. Do janë të, a po do me ditë të vërtetën, po mër? Cila është e vërteta? A, 2, 2, 3, 8. Look out your window. Këshir po thot të dritarja. What? S'ka sen mër? Sen s'ka të... Ah, look. Këshir po thot rreth teje në dhomë. Kompjuteri po thot dera, laptopi këtu. Asnjë sen nuk është e vërtet po thot, unë e kum ba këtë botë. Këtë Minecraft, këtu në Minecraft, ajde, në Roblox më unë. Ah. Ku ku shqipe një lojë që më ka shti me menu shumë. O, o, kush trokiti mër? Okej, shqipet e mija i ka pas do pytje, i ka pas do pytje shumë, që të kanë shti me menu. Okej, na shtini të kjo loja. Okej, shqipe unë me qka që po du me përfundu, nëse doni me pa pjesën e dytë, mytne me like, shkruni në koment, a me vazhdu këtë loja, jo. Deri videon e radhës, shqipet e mija, ju rujtë Zoti kejtve. Ciao, ciao.